shkret disa ludimeve të fundit dhe diskutime që kanë dalë në media për përjashtime apo pushime nga puna nga institucioni juaj. Çfarë po ndodh realisht? Sot është dita e familjes. Ne kemi ardhur në Pogradec për diskutuar për ndihmë ekonomike, kemi ardhur për diskutuar për familjet në nevojë dhe mendoj që edhe fokusi i medias do të jetë pikërisht kjo gjë. Kishim pyetje? Që do thotë nuk ka përgjigje për kolegun apo? Tani unë mendoj që është përgjegjësia e medias që të fokusohet tek hallet e familjes shqiptare apo jo. Kjo është qëllimi i sot. Nëse ju pastaj doni bëni skup? Jo, zoti avokat, më thënë se ju ndalet këtu. Atëherë a mund të jetojë? Ky është prioriteti im, po unë ju jap përgjigje për çfarë doni. A mund të jetojë një familje shqiptare me ndihmë ekonomike që nuk plotson as nevojat bazë të jetës? Si mendoni? Jo. Edhe ky është problemi kryesor. Keni parasysh që avokati i popullit është vetmi institucion që ka bërë një përllogaritje, paktën deri më sot, të minimumit jetik. Është bërë gati 12 vite më parë. Është e vetmja përllogaritje që është edhe sot e kësaj dite, që do thotë që situata është dhe më e rëndë për shkak të inflacionit dhe sot ndihma ekonomike jo vetëm që e bën të pamundur që familjet shqiptare të jetojnë me dinjitet, por në disa raste e bën të pamundur që ata të dalin nga varfëria e thellë. Kështu që kjo është problematika që diskutuam sot, kishim sjellë bashkë institucionet vendore për të diskutuar se si mund të ndërhyet këtu. Një pjesë është pabarazi, është shpërndarja jo e mirë e ekonomisë dhe e pasurisë së përbashkët. Një pjesë është pamundësi, për shembull Bashkia e Pogradecit është një nga bashkitë më të varfra dhe me borxhet më të madh krahasuar me Bashkinë e Tiranës apo bashkitë të tjera. Dhe një pjesë është mungesë neglizhencë nga institucionet vendore apo mungesë prioritetesh nga institucionet qendrore. Unë mendoj që jo vetëm sot që është dita e familjes, po çdo ditë ne do duhet të flasim për sfidat që po kalon familja shqiptare sot. Është një nga pasuritë më të mëdha që ne kemi si shoqëri, por kjo pasuri nuk mund të mbahet nëse të rinj detyrohen të largohen nga familja e tyre, sepse në qytetin e tyre apo në shtëpinë e tyre ata nuk mund të shohin progres dhe perspektivë. Ky është prioriteti i punës së avokatit popullit. Zoti avokat, ju thoni që të rinj po ikin, në shtëpi kanë lënë prindërit e tyre të moshuar. Mund të ikin dhe në Tiranë, pra ikin nga një qark për të përqendruar në qendër. Ka raste jo të pakta që prindërit kanë gjetur vdekjen të braktisur në shtëpitë e tyre, janë raste të shumta. Kaq të vështirë ka qeveria shqiptare për të ndërtuar institucione të tilla për këtë kategori moshe? Ky është një nga shqetësimet më të mëdha që ka kjo shoqëri sot. Janë rreth 20.000 prindër që jetojnë vetëm. Dhe për këtë besoj ne si avokati i popullit, si institucion, ju si media do duhet ta ngrem për ditë. Për të mos rënë në atë përditshmërinë e lajmeve që bëjnë shumë zhurmë, por që nuk zgjidhin asgjë. Ky duhet të jetë thelbi. Pra, çfarë po ndodh sot për prindrit, të cilët janë lënë vetëm dhe janë lënë vetëm shpesh nga të rinjt sepse është vetëm mundësi progresi që të largohen nga shtëpia e tyre, por nuk ka pse të lihen vetëm nga shteti. Pra, shteti përveç se do t'i japi mundësi të rinjve, ka detyrimin që të kujdeset për të gjithë qytetarët e vet, veçanërisht moshuarit, edhe kur ata jetojnë në qendrën e Tiranës, edhe kur ata jetojnë në periferitë të Shqipërisë. Procesi negociatave po ecën, të paktën me Bashkimin Evropian, po ecën në pjesën e parafrimit ligjor. Ju keni bërë një koment për sa i përket zbatimit të ligjshmërisë, pra ligjeve të reja. Sa të vështira duken ato të zbatohen dhe sa... Ne si avokati i popullit kemi një rol tek kapitulli 23, por në përgjithësi ajo që ne kemi vënë re është që ka një hendek të madh midis progresit në letër, pra legjislacioni në letër po progreson, po ndryshohet, dhe realiteti në praktikë. Tani, integrimi i Bashkimit Evropian nuk do të thotë vetëm që ne të ndryshojmë legjislacionin, do të thotë që ne të ndryshojmë qasjen ndaj qytetarëve. Dhe një nga këto është pikërisht krijimi i kushteve për progres të rinjve, sepse kur të rinjt progresojnë, janë më të shëndetshme familjet, janë dhe më të mbrojtur prindrit. Dhe dyta është për kujdesi për çdo qytetar dhe veçanërisht atyre që janë më tepër nevojë. Vendet e tjera të Bashkimit Evropian kanë ndërmarrë masa serioze për plagjen e popullsisë. Kjo besoj që do duhet reflektohet edhe në Shqipëri dhe kjo kërkon angazhim të qeverisë qendrore, kërkon angazhim edhe të pushtetit vendor. Zoti avokat, a ka ardhur momenti për ta riparë edhe një herë hartën gjyqësore? Pogradeci është pa një gjykatë. Juglindja është pa një gjykatë të apelit, është pa gjykatë administrative, njerëz që
për të shkuar në Tiranë rriten shpenzimet nga të gjitha anët, pa thënë çështje që sfarriten pafund për ta përmbledhur. A jemi në momentin e duhur për të rikthyer këto institucione gjyqësore? Shiko, si për reformën administrative që u diskutohet tani dhe që u diskutohet sot në mbledhje, si për reformën e strukturave të gjykatave, ne nuk mund të themi se sa gjykata do duhet të ketë dhe ku do duhet të jenë, apo se sa bashki do duhet të ketë dhe ku do duhet të jenë. Kjo është kompetencë e kuvendit. Ama shqetësimi ynë është që këto reforma nuk duhet të prekin të drejtat themelore të çdo shteti shqiptar pavarësisht se ku jeton. Pra këto nuk mund të krijojnë pabarazi, që një qytetar që jeton në një qytet më të madh ketë më shumë të drejta, më shumë akses në drejtësi, më shumë akses në shërbime dhe një qytetar pastaj që jeton më larg, për shkak të mënyrës se si janë organizuar harta gjyqësore apo si është organizuar reforma administrative, të vuaj neglizhencën e shtetit. Kështu ky është shqetësimi që ne kemi. E kemi ngritur, po tani përpiqemi të hartojmë një raport tjetër të veçantë për të adresuar aksesin në drejtësi. Çka ka ndodhur për sa i përket gjykatave? Sot gjykatat shqiptare punojnë nën kapacitet. Sot ka një mingarkesë të gjykatave me dosje që do duhen dekada që qytetarët kenë akses në drejtësi. Tash integrimi evropian nuk nënkupton vetëm që ne të ndryshojmë legjislacionin apo të krijojmë pavarësinë e gjyqësorit. Në thelb nënkupton akses në drejtësi. Pra kur një qytetar të shkojë në gjykatë të marrë drejtësi, drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar. Atëherë duhet të një pyetje teknike, të lutem për post çështjeve të ditës sot. Dihet që ka një diskutim tepër të madh kohëve të fundit për sa i përket trajtimit të burgosurve. Në rastin konkret janë bërë edhe disa diskutime për trajtimin e ish-presidentit Meta në burg. Ju keni bërë një raport, çfarë keni konstatuar? Mekanizmat e torturës kanë qenë jo të respektuar të paktën nga burgjet në kontekst me personazhin fjalë? Ne jemi një institucion që ka vazhdimsi, por unë jam një drejtues i ri që kam prioritetet e mia në krye të këtij institucioni. Për mua prioritet janë njerëzit që nuk kanë zë. E di që vëmendja është kryesisht tek ata që janë burgosur VIP dhe të famshëm. Për mua prioritet janë qytetarët të cilët mund të jenë në burg pa një vendim formës shpreh, qytetarët që vuajnë nga probleme, qytetarët që vuajnë nga problemet të shëndetit mendor dhe vuajnë në kushte çnjerëzore, qytetarët që janë të moshuar dhe mbajnë në burg në kushte çnjerëzore, nga në disa raste edhe pa një vendim formës shpreh. Për mua prioritet është që ne të flasim më shumë për ata që nuk kanë zë. Padyshim, qytetari shtetas i Ilir Meta apo shtetas të tjerë kanë bërë ankesë tek institucioni e Avokatit të Popullit dhe kemi trajtuar njësoj si gjithë të tjerët. Për mua nuk janë prioritet të burgosurit VIP, janë qytetarët. Është interesi publik i lartë në këtë rast. Raporti është bërë publik nga paraardhësia ime, kështu që mund ta rilexoni dhe ta ripublikoni. Për mua fokusi është tash kushtet çnjerëzore me të cilat sot mbajnë qytetarët që kanë probleme të shëndetit mendor, dhe po të shikonin institucionet e vuajtjes së dënimit qoftë në Durrës, qoftë në Lezhë, apo aty ku mbahen persona me probleme të shëndetit mendor që kanë një vendim gjykate, janë kushte çnjerëzore, pa trajtim shëndetësor, vonesa në aksesin në shërbime shëndetësor. Për shembull, vetëm 4 muajt e fundit kanë vdekur 5, kanë humbur jetën 5 persona që janë në burg, 2 prej tyre nga arresti kardiak. Nga monitorimi që kemi bërë ne të burgjeve, kemi parë që megjithse aksesi në shërbime shëndetësor do duhet të jetë urgjent, kemi gjetur të burgosur, të cilët ju është dash 2 muaj për taku kardiologun. Këto 2 muaj mund të jenë jetë ose vdekje. Ky është prioriteti i institucionit tonë. Për ta mbyllur një pyetje të shkurtër. Në institucionet pra të vuajtjes së dënimit ka më shumë të paraburgosur se sa ka të burgosur. Por ajo çfarë bën përshtypje në këto masat e sigurisë, arrest në burg, edhe për personat të cilat pra masa e dënimit nesër për ta nuk është më shumë se nga 1 deri në 3 vite burg. Përse prokurorët dhe gjyqtarët dalin në përfundime të tilla kur bie fjala për masën e sigurisë, arrest në burg? Dhe pse politika kujtohet sot, kur e kanë në derë tyre dhe nuk është tek ajo që thatë ju njerëzit pa zë? Pse s'janë kujtuar për ta deri dje? Atë janë 3 çështje këtu. E para ishte e zotërisë në lidhje me kafazin e xhamit. Kafazi i xhamit do duhet nga trajtimi që ne kemi bërë, nuk është automatikisht shkelje drejtave të njerëzit,
por do duhet vlerësuar rast pas rasti. Pra, do duhet aplikuar vetëm në rastet kur kemi rrezikshmëri të personit që është i akuzuar, apo rrezikshmëri për largimin e tij, apo rrezikimin e jetës së tij në sallën e gjyqit. Në lidhje me pyetjen tuaj për paraburgimet, vëmendja sot është sepse janë në paraburgim njerëz të pushtetshëm. Vëmendja sot është tek SPAK-u, e cila përfaqëson vetë pjesën më të vogël të atyre që janë sot në paraburgime. Është harruar ky detaj tjetër, ndërkohë që ne si institucioni i avokatit të popullit, Këshilli i Evropës e ka ngritur si problematik sepse 60% e njerëzve që janë në burgjet shqiptare nuk janë të dënuar. Pra, e kanë çuar në burg, ndërkohë që janë akoma duke hetuar. Kjo është shkelje e të drejtave të njeriut, sepse është legjislacioni shqiptar, sepse legjislacioni shqiptar e shes si përjashtim mbajtjen në burg pa një vendim të formës së prerë. Ndërkohë që 60 nga 100 persona që mbahen në burg, ende nuk e dim nëse janë apo jo të fajshëm. Kjo do duhet ndryshojë sepse është trefishi i mesatarës europiane. Pra në Europë, më pak se 25 të atyre që mbahen në burgje janë persona që janë të padënuar. Pjesa kryesore janë të dënuar. Shkelje e të drejtave të njeriut dhe ne jemi fokusuar tek kjo pjesë. Padyshim, vëmendja e politikës dhe e medias është tek burgosurit VIP, tek burgosurit e SPAK-ut, të cilët janë pjesa më e vogël, po pjesa edhe më e zhurmshme për vërtetës. Po ata s'kanë nevojë për avokat në popull, se kanë avokatët e tyre privat. Faleminderit.